Bo faik ose hodi sa lasë një në kësa këtë. Rëse këtë komendë që të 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 Në moment që nga ka lëgru elektriku kord, janë stakuar dëmatët e boksit edhe nuk po asit defekt për elektrikut, si mas në jetë janë bogna e gozit që i ka vërtu dhe zervisja dhe policia. Në absolutisht prej energjisë elektrike nuk po asit loj përbim. Kohë dëmatë mërëjtës që mund i vjen moment. Edhe këna kontrolë automatën, automatët i ka ullë elektricisë në momentin në sekundët që janë lëgru. Pra, për elektrikut s'ka? Për elektrikut nuk po asjetoj përbim. Muzo em! I want it. Here goes the wallet.